Selam, falem dhe lëshem. O Gjo, selam aleikum. Aleikum selam. Një komentues në njëndër videot e tua, ka hi atje dhe ka komentu Hoxh Bekir, beso në Jezusin që të shpëtohesh. S'kemi problem na besojmë Jezusin si pejgamber të Zotit. Edhe kjo është avantazh jon ka shi aty, sa i se beson Muhammedin sallallahu alaihi Selam. wasallam. Andaj shumë krishterë që janë bërë musliman thanë kështu: e fitova Muhammedin pa e humb Jezusin. E na musliman këtë kena, se na kur ftojmë besim në Islam, besim se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është pejgamberi i fundit, në nuk themi mohje Isa Jezusin. ose Jezusin, por normalisht themi se Jezusi nuk është Zot, se Zoti është një, krijuesi i Jezusit, edhe krijuesi i gjithësisë, edhe krijuesi jot, edhe krijuesi jem, edhe krijuesi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj Islami është prej fakteve që jep përparësi Islamit është kjo: që ne si musliman të gjithë besojmë edhe në Isaun a.s. Jezusin si pengamër Zotit, profet Zotit, besojmë edhe në Musain a.s. si pengamër dhe profet. La në ferri ku bejnë ahadi mi rusuri, nuk bëjmë dalime në mesin e gjithë pengamërve. Për ne të gjithë ata janë pjesë e besimit tonë, nuk është që gjë vullnetare. Nuk mund të jesh musliman nëse ti mohon profetësinë e Jezusit, nëse ti mohon profetësinë e Mojsiut, ajo që na mëse me themi Isis a.s. dhe Musa a.s. Dhe andaj, na s'kemi problem, se na kemi kuptu shumë mirë kush ka qenë Jezusi, si ka lind Jezusi, se është lindje ti mrekulli, përse qëlimi i ti ka qenë që të njeh Zotin, kryusin gjithësis, dhe kryusin e ti dhe të naunës vetë, dhe tjetë adhuruas i Zotit, dhe tjetë profet i cili i përcjell fjalët e Zotit tek njerëzimi, dhe thet njerëzimin të gjithë, që të besojnë Allahun një, e jo të besojnë në Trinitet. Edhe besimi monoteist ka qenë bazë edhe në Bibël, edhe në dhjatën e re, deri sa Pali nuk e ka shpik Trinitetin dhe ka bë pjesë të fesë krishterë. Kjo që, duke pas para si këto fakte, na themi ty, vazhdo me besimin tanë se Jezusi është profeti i Zotit. Asgjë më tepër, dhe hajde bëju musliman prano edhe profecinë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ti mund të jesh në marsor. Ti mund të jesh në njëri i dhënë pas epsheve. Ti ndoshta edhe në kish nuk shkon. Ti ndoshta edhe besimin Jezus e ki për provokim. Se si besimtar i vërtet. A na falemi 5 herë në ditë. Na nora 5 dalim në xhami, mëngjes herët. Edhe në orat 8 e gjysëm me falim namazin e mbrëmjes përsëri në xhami. Ne jemi besimtar praktikant. Praktika jonë dëshmon sinqeritetin besimin tonë. Dhe thirrja që ja bëjmë njerëzimit përmes këtyre videove tregon bindjen në vërtetësinë, bindjen tonë në vërtetësinë e kësaj feje. Edhe për këtë shkak, sot numri i krishterëve që bëhet musliman është shumë më i madh pa krahasim nga numri, domethënë, i njerëzve që bëhen krishterë. Dhe për këtë shkak, shumë bukur që ti e ke nisë këtë muhabet me provokim, unë e thamë ty, lene besimin e gabuar në Jezusin si Zot ose biri Zotit, besoj Jezusin si profet i Zotit, ashtu si kemi na musliman, edhe hajde pranoje Islamin, besoj Allahun një, pa shok dhe pa rival, i nuk është i lindur dhe nuk ka lindur askënd, dhe se Muhammedi është i dërguar i fundit i Zotit, është njeri i rëndomt, robi Allahut dhe i dërguar i tij, ashtu sikur është dëshmia shahadeti maksime e Islamit. Nuk ka Zot që meriton adhurim veç Allahut dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i Allahut. Këtë dëshmoje me zemër, kuptoje me mendje, të bëhesh musliman dhe nuk do humbish Jezusin si pejgamber dhe profet i Zotit. Kjo është thirrja që na ta bëjmë ty dhe çdo kujt. Hajde lexoj Kur'anin, hajde lexojmë Islamin, pastaj ndesh beso. Dash beson, dash mos beso. E jo që është. Kështu thot Allah në Kur'an. Kul gjal haku me rabbikum, thuaj erdhje vëtëta nga Zotë juaj, ku shdën letë beson, dhe ku shdën letë mos beson. Sepse nga kjo besim, nga kjo vullnet i lirë për besim apo mos besim, varët edhe fundi jotë në botën pas zekës. Do jesh i parajsës gjenit, apo do jesh i ferit i gjenimit. Andaj nuk ka detyrim në fejë. Allahu i madhëshëm sikur donte, të gjithë njerëzit do i bënte besim drejt. Por jo, besimin e la në zgjedhjen e lirë të njerëzit.
dhe andaj ti ke zjedhë të jesh, mos jesh musliman, askush nuk detyron. Dhe, përveç teorisë, e kemi praktikë. Islami ka dominu në Balkan me shekuj. 6 shekuj ka sundu dhe ka dominu në Balkan. Me gjitha të në Balkan kanë met edhe kisha dhe krishter, edhe ortodoks, edhe katolik. Sigur të kishin qenë muslimant të dhunshëm, edhe të kishin përhap fen me shpat, zdo meti asë një krishter edhe asë një kish. Ashtu si ku se ka ndodhë në Spajnë. 850 muslimant kanë sundu në Spajnë, më momenti kërë humbën pushtetin, së ngeri asë një gjami, asë një musliman, prej dhunës që ushtronin krishterët katolik kundre gjdo kujt që kishtë mbet e është musliman. Ose kthejet në krishter, ose vritet, ose dëbohet nga Spanja, dhe sot e ki Spanja dhe më thonë që nuk mund gjesh gjamiat e vjetra funksionane si gjami, me gjithë se ata në mrekulli arkitektonike, apo musliman të vjetra që kam bet që nga koha Andaluzis në Spanjë sot. Dy shembuj e ki Beogradin, që në kone pra nëjtë Osmane ka pas në 100 gjami, dhe që ngeri vetëm një gjami, por kishat nuk ishin prish kone pra nëjtë Osmane, edhe do thot e ki luftet e fundi që i bënën në Balkan, në Bosnje, në Kosovë, në Maqoni, ku synimi par ishte mi shem gjamiat dhe mi vra njerëzit, bura, gra, pleq e fmi. Kësi masakra nuk ka ndodhë kone, muslimanët, sepse qëllimi muslimanët ka qenë largimi pengesave nga prape e islamit dhe zhvillimi i këtyre popujve me civilizimin dhe qytetërimin e ri që kanë sjellë muslimanët. Po kjo është dallimi. Duhet më se gjithë këto masakra ka marrë pjesë edhe kisha. I ka beku prifti edhe granatat që i kanë hudhë në emër të Jezusit. Do, në emër të Jezusit, edhe ushtarët që kanë luftu, kisha ka dal, i ka beku, i ka përkra. Është lutë për to kanë marrë pjesë praktikë konkrete edhe ata. S'kan kërku falje. S'kan kërku falje për asnjë viktimë që kanë ndodhur. Për dallim të na musliman që të më thonë, nëse del një grup që vret njerëz pa të drejtë, gjithë xhallarët kanë thënë atë grup, do thot i dalën nga kornizat e Islamit dhe nuk është me rregulla dhe do thot parimet e Kuranit dhe Sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dallimi është i madh, është i qartë, i dukshëm për atë që ka sy dhe për atë që ka mendje që mendon, analizon dhe logjikon. Allahu subhanehu ve teala. Amin. Allahu ju falë. Selamun aleykum.